Mbrëmje zonja dhe zotëri, këto janë lajmet e orës 20, por fillim po ju njoh disa nga titujt që vijnë nga Departamenti i Lajmeve. Presidenti i parë i Kosovës Ibrahim Rugova u përkujtua në 8 vjetorin e vdekjes së tij. Paravarrit i bën homazh krejt liderit të vendit, djalit i tij mendimi rrëfen momentet e fundit të jetës së babait vet. Eurodeputetja Ullrik Jelluna që dëshpëroi sot kosovarët me qëndrimin se atyre do t'u duhen vizat për në BE, të paktën edhe 3 deri në 4 vjet, ajo tha se thashë nuk ishte i sinqert me premtimet e vitit 2010. Serbia sot ka filluar negociatat historike të antarësimit në BE, komisionari për zgjerim Stefan Fyle uroi Beogradin, në Kosovë mbetet kush kryesori i Serbisë. Kompania e cila ka fituar tenderin që do të mirëmbajë rrugët e Deçanit ka në dispozicion gati 2 milion euro për 2 vjet. Drejtoria e urbanizmit që ndau këto mjete tha se ato mund të mos shpenzohen krejt. Novak Djokovic do të kthehet në shtëpi pasi ai u mposht në çerekfinalen e Australian Open nga Stanislav Wawrinka, zvicrani tregoi për qendrën më të lartë. Shumë çka do të ishte ndryshe, sikur mos të ndronte jetë para 8 vjetëve, së pari, zyrtarët e partisë së tij do të ishin të bashkuar e nuk do ta përkujtonin ish presidentin Ibrahim Rugova Ndarës. Hashim tha që sigurisht se do të ishte ndryshe për të nga fjalimi i tij sot. Shumë i rishka i bre. Malli për presidentin e parë të Kosovës nuk e shuar ende. Po për me njoft kështo e me nahi në zemër, one personalisht për mos me humb atë kujtes tina, one e njoft qysh atëhere, kur ishte kryetari shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës. Pas këti burri, vepra Ibrahim Rugovës u vlerësua lart nga drejtuesit e institucioneve kosovare në 8 vjetorin e vdekjes së tij. Për të vlerësuar kontributin e tij në letërsi, në shkencë, kontributin e tij te SPI 4 në politikën shtetëformuese të Republikës së Kosovës. Fjalët e mira kanë edhe përfaqësuesit e subjektit, të cilin Rugova drejtoi nga themelimi deri në vdekje. Ne vlerësojmë lart figurën historike të Ibrahim Rugovës, kontributin e tij që e dha në kohët më të vështira. Rugova në ndërëj edhe fatmirëse diju që erdhe ndarës në Velani nga drejtuosit e partisë. Asë unë ka marrë që të piqëm me te dhe u them gjithmonë se jam në koherencë plot me ati dhe edhe me atë mendim politik të thellë. Ne gjatë datë se e pranën se vdekja Rugovës u përsol me të lashe në vend dhe bëri që ajë të largohet nga partia. Po të ishte prezidenti Rugova, për shumë muate do t'i kishim harut këqijat që i kanë gjarë Kosovës. E fakti se tre lider të LDK-s erdhën ndarës te varri liderët e tyre të dikurshëm ka prekur dikë. S'um kënaqë kjo farë. E po me, nuk um kënaqë qaq sa kum me dëshirua me konë një sofër një vend. Me gjitha të po besohet se vizita të kjo varë është mësim për të gjithë. Se edhe këta që po vinë që tu ka njësë me morë mësim për këmi tinë. Homazhe në Velani bën edhe Ramush Haradinaj e Behgjet Pacoli. LDK-ja ka organizuar një akademi përkujtimore në kujtim të figurës e ishtë presidenti ndjerë Ibrahim Rugova. Para të pranishmeve foli lideri LDK-si Isa Mustafa, cili vlerësoj lartë figurën e ishtë presidenti duke krahasuar atë me Gandin. A i tha se LDK-ja do të vazhdoj edhe mëtej të arruaj filozofin rugoviane. E tani do të gjusjelim nga një interviste ishtë presidentit Rugova të vitit 1994, ndonë se nuk kishte polici e ushtri, mbure se kishte një fuqi tjetër. I quanin konferencë të regullt, se cilën të premte Ibrahim Rugova paraqitej para gazetarve për të shpalosur qëndrimet politike si një kryetari i Republikës së Kosovës. E gjithmonë bënte thirrje për njohjen e pavarësisë kësaj të fundit. Këtë e bënte edhe në intervistat e ralla që jepte. Sot bisedohet për opsionin e pavarësisë të Kosovës edhe në plan ndërkombëtar edhe në zgjidhjet ndryshme edhe deri te bashkimi kombëtar i shqiptarëve, por ne jemi përcaktuar për një Kosovë pavarur dhe neutral. Në këtë intervist me gazetarin Mijen Kelmendi të realizuar në vitin 1994, Rugova flet për fuqinë e tij në sistemin atëhershëm paralel. S'kam polici dhe ushtri, por kam një fuqi tjetër që e mban Republikën e Kosovës. Ish presidenti i cili edhe atëherë thoshte se lufta është sa afër aq edhe larg, besonte vetëm në një rrugë. Më mirë të bisedohet se të luftohet, sepse edhe do të ishte rrezik.
Në këtë intervist, lideri atë hershëm me ngulm potencionte se preokupimi i tij kryesor është zgjidhja paqësore për statusin e Kosovës, duke llogaritur në ndihmën e miqve ndërkombëtar. Zyra e tij në rezidencë ka mbetur e njëjtë sikur para 8 vjetëve, për aq kohë askush nuk është ulur në karrige që ulej zakonisht kur pranonte mysafir nga Mbarbota. Histori që u zhvilluan brenda këtyre mureve Klan Kosova i sjell nga intervista me Mendim Rugovën, djalin e madh të ish presidentit. Ma askush nuk ullit në këtë karrige. Ajo që ndronë në zbraz tash 8 vjetë, prej se ish presidenti Kosovës Ibrahim Rugova, vdeq. Prej ashtu antarët e familjes Rugova, vizitorët e kësaj shtëpie, cila që nga vitin 1996 u kthye në rezidencë presidenciale, mundën vetëm ta shohën, por ju edhe të ullit në këtë vend, nga i cili u dhohoqi për vite të tëra, ish presidenti. Gjithçka në këtë dhomë që ndodhe në katën e dytë të shtëpisë është ruajtur ashtu siç ka qenë, me 21 janar të vitit 2006. Mungoni zoti, por ju edhe tër karriera e tij politike, e cila është shfaqur për mes fotografive dhe kujtimeve të tij, që janë përzgjedhur me kujdes. Çiftelitë e varura në zyrë tregojnë për dashurinë që doktori i letërsisë kishte për traditën dhe kulturën shqiptare. Kurse fotografitë flasin edhe më shumë për prejardhjen e tij dugaxhinase, gjë që është vërejtur lehtë, pothuaj nga secili musafir që hyri në këtë vend. Që nga viti 1996 presidenti i ndjer Ibrahim Rugova në këtë zyrë kishte pritur dhe përcjellur delegacione të shumta. Tradita e tij ka vazhduar edhe pas qershorit të vitit 1999, për shkak se ky vend ishte kthyer në simbol të luftës së tij për lirinë e Kosovës. Ngjitur me këtë zyrë, ndodhet e dhoma e kristaleve. Ai është mbushur plot me gurtë të çmuar që janë nxjerr nga toka e Kosovës. Kthyen këtë gurtë që kanë pru ndosha mirë presidentët gjatë viteve tona para luftës deri, do të thotë deri ditën kur ka ndruar jetë. Por një lloj të tyre që ndodhet në kamenicë, duke se i pëlqente shumë ish presidentit, andaj e dhuronte atë për njerëz të veçantë. Ky kristal që ja ka dhuruar presidenti Bill Clintonit, presidentit Clinton, Papa John Paul II edhe kryeministri Tony Blair. Por në këtë dhomë të veçantë ka dhe gur nga toka Drenicës. Ka Leopoldi dhe Krizopras është një lloj elementi kimik që janë zakonisht në Drenicë. Një pjesë të kohës së lirë Rugova kalon të këto, basi për faktin se ishte shumë i dhënë pas asaj që e cilësante pasurit të shtetit të ti. Këto janë nga qilqi, ende kanë ujin e hedhur brenda nga presidenti. I mbushte me uj dhe me këshu a ka ndë një reakcion apo qëfar reakcioni pëndodh për i gurve. Me zgurve që nga familja Rugova nuk ju dha as kujt për se vdesh presidenti, janë edhe dhuratat të shumta. Ndërto, është edhe ajo e maratonomakut. Dhurata por si është dhuru presidentin dhe të si presidenti i Republikës Kosovës pas zgjedhjeve në të dytën që e mbo dhe për kërë është bo për kryeministrit Greqisë Mitsotakis në atë ku. Shkëlqimi këtyre gurve hedh dritë edhe të këto portrete që Rugova nisi të rëndit se ishte gjallë. Ato janë të bashkëpunëtorve të ti që ovran pas luftës në Kosovë. Smajl Hajdari, Ubytyqi, Shaban Manaj dhe Pëllisës e Bavate Tullaj. Me shumicën prej tyre ishte takuar rregullisht në njërin prej zyrave këtu në katën e dytë të rezidencës, ku në cilësinë e kryetarit të LDK-s fliste me strukturat e partisë. Presidenti Rugova ka zhvilluar konferencat për shtyp dhe takimet me delegacionet ndryshme ndërkombëtare dhe dekte partisë të LDK-s që i ka prit këtu. Nga kjo sallë e madhe ishte nisur një proces i rëndësishëm për Kosovën. Unë këtë sallë kam filluar edhe bisedimet për statusin e Kosovës. Takimet në këtë vend nisën të paksoheshen, se mundja që kishte prej kur është presidentin, vetëm sa porëndon dhe gjendjen e ti. Por ajo nuk ndaloj atë, që për shumë kë shihet si arkitekt i pavarësisë së Kosovës. Presidenti ka qenë një tip optimist, dhe të të kur nuk ka pas që me përmen, vdekin edhe gjithmon dhe momentin e fundit ka punu, si mësë qenë ismun, nështë me thonë. Me gjitha të, vdekja nuk e kursiju njëri unë që pëllëftën të me kancerin. Kancerin edhe mjekët ushtarak Amerikan, që erdhen në ditëve të fundit kë, po dhe ata e panë që do të të shajnjat vitale, nuk ishte shumë shansë një që ka me po. Presidenti që për mes rrugës pasore kërkon të lirin e vendit të ti, po vdeste pa e përjetuar pavarësinë e Kosovës. Duke se shkoj me këtë dëshirë, pas edhe fjalet e fundit që i tha, lidhëshin me aspiratët të ti. Fjallët e ti të fundit kanë qenë me shku në Vjenë, se mas i zhvilloheshin negociatat, do të fillonin atje në Vjenë, do të duhet me shku pa tjetër në Vjenë,
që me përfundu këtë punë. Por kanceri po përparante? Po të njësën unë mëndej, do të të uponë dhe shanjat vitale që vetëm kishin fillu, më do pësu dhe do të të aty mëndej do dhe ja. Kërë ndrej jetë presidenti. Familja dhe bashkëpundorët po qëndronin pranë, kur Rugova po nëmëron të qasët e fundit të jetës. Ka qënë një moment pak i vështirë. Për si të qëftu dërshë më pajtu me realitetin që ndodhe. I tilë, kjo moment u cilësua për shumë kë. Po, ndrojmë tani tem. Një 55 vjeçar është gjetur i vdekur në një shtëpi të pabanuar në rrugën Muharrem Hoxha në Prizren. Rasti ka ndodhur të hënën kur pranari i shtëpisë ka shkuar rastësisht në pronën e tij dhe ka parë viktimën tek shkallët e objektit. Policia e Kosovës ka raportuar këtë rast si vdekje të dyshim, pasi sipas tyre tek viktima janë vërejtur shenja në kokë, që do të thotë nuk dihet nëse vdekja ishte natyrshme. Familjarët e viktimës para 4 ditë kishin paraqitur rastin e zhdukjes së tij. Sot ka filluar gjykimi kundër 8 gjyqtarëve komunal dhe të qarkut në Prishtinë dhe 2 avokatëve, të cilët dyshojnë se kanë nxjerrë vendime të paligjshme. Prokuroria pohon se gjatë periudhës ndërmjet vitit 2006-2007, Olga Janićević, Sanije Muçolli, Shemsie Sheholt dhe Tihomir Mikaric, gjykatës në gjykatën komunale të Prishtinës, dhe Rahman Redkoceri, Ekrem Magushti dhe Ferit Bislimi në pozitën e tyre si gjyqtar në gjykatën e qarkut në Prishtinë me qëllim që të sigurojnë përfitim material të paligjshëm për veten, nxorën vendime të paligjshme në 15 raste të tokës në lidhje me ndërmarrjen shoqërore në Kosovë, duke kryer kështu veprën penale të nxjerrjes së vendimit të paligjshëm gjyqësor. Për më tepër, prokuroria e ka akuzuar edhe Nohi Ukën në cilësinë e tij si kryetari gjykatës komunale në Prishtinë, Hasnia Balidemaj dhe Gazmend Gashin si përfaqësues ligjor të ndërmarrjeve shoqërore për ndihmë në kryerjen e veprave penale. Prokuroria e shtetit ka hartuar një plan me qëllim luftimin e korrupsionit. Ky plan i veprimit përmban regjistrin e të gjitha kallëzimeve penale, si dhe përcakton prioritetet e rasteve të korrupsionit. Po ashtu do të përcakton përgjegjësit e prokurorëve dhe kryeprokurorëve, të cilët duhet japin llogari dhe masa që do të merren ndaj prokurorëve për mos zbatimin e kësaj strategjie. Llogari dhan sot edhe para opinionit policia e Kosovës, ata u lavdruan me punën që kanë kryer gjatë vitit të kaluar, por statistikat e tyre treguan se krimi është në rritje. U mblodhën paria e policisë për të prezantuar punën e tyre një vjeçare. Me ta të martën ishte edhe kreu i Ministrisë së Brendshme Bajram Rexhepi. Ata filluan të lavdrohen për punën që kanë bërë, por ndryshe nga fjalët flasin shifrat. Numri i rasteve kriminale është rritur. Janë raportuar 54.180 raste, prej të cilave 36.642 raste janë me elementet veprës penale. Numri i rasteve ka shënuar rritje në 19.34%, këtu do të hynë të gjitha rastet. Me që në planin vendor nuk duket se patën komedit se çfarë suksesi, drejtori i policisë u mbor me operacionet ndërkombëtare. Bardhëse dhe bashkëpjesëmarrëse e disa nga operacionet me karakter ndërkombëtar. Realisht disa nga këto raste që kanë përfunduar në shtetet të ndryshme janë iniciuar edhe nga vetë policia e Kosovës. Me suksesin u nda i kënaqur edhe ministri Rexhepi, ndonse tha se ende ka sfida për këtë institucion. Sfiduese ende mbetet luftimi efikas i krimit të organizuar dhe në veçanti krimet ekonomike, krimet kibernetike dhe ato të korrupsionit, duke pasur parasysh natyren komplekse të tyre. Këto sfida i keshin edhe vitin e kaluar, ndërkaq ato të cilat konsiderojnë se i kaluan janë krijimi i drejtorisë rajonale në Mitrovicën Veriore e integrimi i strukturave të MUP-it në strukturat policore të Kosovës. E këta policë kryen më shumë trajnim se sa kolegët e tyre që u integruan nga MUP-i i Serbisë në Akademinë Policore, po thonë se vetëm po zbatojnë marrëveshjen e Brukselit. Në këtë mënyrë e shprehin gëzimin kur përfundojnë trajnimin 6 mujor për policë, ndonëse disa prej tyre ndjenjën e diplomimit e patën përjetuar në ish Jugoslavi. Por këtë kënaqësi nuk e patën edhe kolegët e tyre serbë që u integruan nga MUP-i. Ata pas vetëm 5 ditë trajnimi konsiderohen të gatshëm për të mbrojtur rendin dhe ligjin. Para kamerave nuk pranuan të flasin trajnerët e Ulexit, të cilët po i përgatisin ish policët e MUP-it të inkuadrohen në policinë e Kosovës.
Se çfarë pune bëjnë ata brenda javës në vushtri, tregoi drejtori i departamentit të trajnimit, Kasriot Jashari. Thjesht janë një urinë në legjislacionin e Republikës së Kosovës në aspektin policor për policimin në bashkësi ose komunitet, gjithçka bën të mundshme një uri kualitative dhe shumë të arsyeshme. E për shefin e akademisë vetëm kaq nuk mjafton për të veshur uniforma e policisë, por ai thotë se duhet ta zbatojnë marrëveshjen e Brukselit. Nuk është mjaftueshëm, sigurisht ky trajnim do të jetë dhe ky një trajnim fillestor, por shumë shpejt, më shpejt se këta do të vinë përsi në akademi, po edhe në ambjente tyre që të zhvillojnë, të vazhdojnë të trajnimet. Të hënën ka filluar këtë trajnim të shkurtër grupi i 3 prej 71 personave, ndërkaq numri i sakt i atyre që do të trajnohen në këtë akademi ende nuk dihet. Kosova ka ende nevojë për mbështetjen e misionit evropian për sundimin e ligjit, posaçërisht në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kështu tha kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i cili ka pritur në selinë e partisë shefin e Uleksit Ben Borhard. Në takim u diskutua rreth të ardhmës së Uleksit dhe situatës së përket sundimit ligjin Kosovë. Haradina rikonfirmoi se pozicioni i AK-s nuk ka ndryshuar dhe se ata vazhdojnë të mendojnë se Kosova ende ka nevojë për mbështetjen e Uleksit. Serbia nisi sot një kapitull historik. Ivica Dačić filloi negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, aty nuk lan pa ia përmendur Kosovën si kusht për integrim. Erdhe në Bruxelles për të nisur negociatat historike të antarësimit në BE. Duke qenë se është kështu, kryeministri serb Ivica Dačić u nderua me pritje nga kreu i komisionit të BE-s, Jose Manuel Barroso. Më pas ai nisi punën praktike duke takuar në konferencën ndërqeveritare për gjetësit kryesor të Brukselit për zgjerim, me të cilët foli për 35 kapituj që duhet negociuar. Ministri i jashtëm grek, Evangelos Venizelos, vendi i cilit ka presidencën e radhës së BE-s, ja përmendi serbit Kosovën si një lloj kushti për integrim. Ky proces duhet të siguroj që të dyja palët të vazhdojnë rrugët e tyre evropiane duke përjashtuar çdo mundësi që njëra ta bllokojë tjetrën në përpjekjet e tyre. Kosova në këtë kontekst e përmendi edhe komisari për zgjerim Stefan Fyle, që tha se ky është një moment historik për Serbinë dhe vetë BE-n. Chelsea kretë kësta ishte përkushtimi autoriteteve serbe për të bërë reforma gjatë viteve të kaluara, si dhe përkushtimi e përpjekjet e vazhdueshme në muajt e kaluar në normalizimin e raporteve me Kosovën. E Dačić tregoj se pse kjo ditë është e veçantë. Në kuptimin historik, kjo është ngjarje më e rëndësishme që nga lufta e parë botërore. Kjo ngjarje në kuptimin strategjik, përcakton rrugën e fatit Serbisë. Megjithatë, liderët serb nuk presin që në rrugën e nisur të martën të kenë edhe pëlqimin e krejt popullatës. Ne jemi të vetëdijshëm që na presin shumë detyra dhe sfida të vështira. Shumë prej tyre nuk do t'i aprovoj populli ynë, por ne jemi gati. Pasi përfundoi puna e paraparë të martën në Bruksel, Dačić e Vučić organizuan koktej në zyrën e misionit të shtetit të tyre në BE. Këtu grekut Venizelos për kontributin e dhënë ju dhurua një koleksion i pullave postale të Serbisë. Kryeministri serb Ivica Dačić i pyetur nga gazetarët kosovar nëse formulimi një marrëveshje ligjore është detyruese për Serbinë që ta njohë pavarësinë e Kosovës për procesin e saj në antarësim në BE-s, ka thënë se kjo nuk është punë e tij për të interpretuar dokumentet e BE-s dhe se as ata as ne nuk kemi të qartë se çfarë do të thotë kjo sepse qëndrimi i antarëve të BE-s në Kosovë është i ndryshëm. Ai tha se Serbia ka vendosur qëllimin e saj deri në fund të vitit 2018 të bashkohet BE-s, rasti mbetet për të vlerësuar se shteti serb është i përgatitur që më 2020 të jetë antarë plot e Unionit. Zëvendës kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka pranuar se turprohet për të kaluarën e tij nacionaliste. Në një intervistë për Frankfurter Allgemeine Zeitung, Vučić ka thënë se për dallim prej shumë politikanëve në Serbi që bëjnë se kinse gjithmonë kanë qenë me orientime politike drejta, ai nuk turprohet ta thotë se ka qenë në lajthitje në rrugë gabuar. Është më mirë për të gjithë në vend të bëhemi objektiv dhe të thuhet në emër jo çka ka qenë e gabueshme në Serbi, edhe për serbët do të jetë më lehtë të bëjnë vetë kritik. Ata tani mund të thonë, kur Vučić e pranon se ka qenë në rrugë gabuar, mund të pranojmë edhe ne, ka deklaruar ai. Matej e ka shtuar se nuk është vetëm çështja e Kosovës apo krize ekonomike për të cilën friksohet, por se më së shumti ja ka frikën vetë mentalitetit të serbëve. Kryeministri i serbëve po quhet ujk me lëkurë qengji, derisa kryeministri kosovarëve gjaksor. Këto dhe shumë gjëra tjera për dytën nominuarit për çmimin Nobel, dramaturgun nga Mitrovica, Qemal Sokoli, i shkroi edhe komitetit norvegjez.
Derisa po ecë për skaj shtatorës e Nobelises Nën Tereza, nuk po pajtohet me faktin se Hashim Thaçi e Ivica Dačić janë nominuar për këtë çmim prestigjioz. Dramaturgu nga Mitrovica Cemal Sokoli, të dy këta kryeministra i konsideron si kriminal. Për këtë arsye, ai ka shkruar letër komitetit norvegjez që këtyre të dyve mos të ndahet çmimi Nobel. Po që se këta e marrë shpërbimin Nobel për paqe, atër e i shpërbim nuk do të quhet në i paqes, por i krimeve. Edhe thjesht atë edhe ashtu edhe kam përfunduar atë. Në letrën e Sokolit dërguar komitetit norvegjez, shefi i qeverisë kosovare kritikohet më shumë se kolegu i tij serb. Tha që u quaj gjakësor e Dačić ujk me lëkurë të qengjit. Ai tregon arsyet pse e bëri këtë. Mu po më dhenë që kjo i imi të banë, jo ai, ai për atë jetër gjithë botë e di. Mi po nuk banë tash për shumë që këta të bytë jenë engjë e të fitoj një shpërbim cilja është për pasë. Disa senator amerikan propozuan që bashkë me baroneshën Catherine Ashton, kryeministri Thaçi e Dačić, të nominohen për shpërblim Nobel për paqe për vitin 2014. Ky çmim ndahet në muajin tetor. Kosovarët do të kenë ende nevojë për viza, për të paktën edhe për 3-4 vjetët e ardhshme. Këtë lajm do shprues Ulrike Lunaçek, edhe e cila sërish kritikoi kryeministin që kishte premtuar liberalizim të shpejtë të vizave. Nga janari i vitit të ardhshëm, për qytetarët e Kosovës do të ketë liberalizim të vizave dhe ju... Ky premtim elektoral i Hashim Thaçit nuk i pat pëlqyer një evropianje që njihet si mike e Kosovës. Në vitin 2010 ai tha se nëse do të zgjidhet kryeministri i Kosovës, qytetarët e vendit brenda 6 muajsh do të udhtonin pa viza. Tani po dëshmohet se raportuesja Ulrike Lunaçek pati të drejtë. Ajo u dha një lajm të keq kosovarëve, të cilët mund të presin në radhë para ambasadave të Bashkimit Evropian në Prishtinë edhe 4 vite. Këtë lajm të keq për kosovarët e dha raportuesja Parlamentit Evropian për Kosovën Ulrike Lunaçek. Nëse thoni a do të ndodhë në fund të këtij viti, unë ju them jo. Mund të them se nuk do të ndodhë në fund të vitit, të pas kësaj 1, 2, 3 apo 4 vjetësh shpresoj se do të ndodhë. Brenda 2 apo 3 viteve të ardhshme, por vetëm shpresoj, më vjen keq. Përveç kësardhjes, ajo të regoj se duhet të ullet numri azil kërkuzve, që të arrijet me shpejt liberalizimi vizave. Lunaçek nuk arroj të rukujtoj qeverisë e Kosovës një premtim që i kishtë bërë para 4 viteve, e që ende nuk e ka përmbushur. Edhe në raportin e mëhershëm dhe sa herë që kam qenë këtu dhe jam takuar me antarë të qeverisë që nga zgjedhjet e 2010-s u kam thënë që reforma zgjedhore është tejet me rëndësi. BE-ja ka thënë kështu, vendet antare kanë thënë kështu dhe çdo kush ka thënë kështu. Qeveria vazhdimisht ka premtuar, por deri më tani nuk e kam bërë një gjë të tillë. Raportuesja Parlamentit Evropian pati edhe fjalë të mira për qeverinë. Ajo vlersoi shumë lart dialogun me Serbinë. Ndonse nuk e din edhe sa do të vazhdoj këtë post. Lunaçek premtoi se do të përcjellë zhvillimet në Kosovë. Do të flasim tani për ligjin për personat e verbër i cili nuk po zbatohet tani pse ka hyrë në fuqi që nga kurriku i vitit 2012, kështu ka vlerësuar Komisioni për Drejtet e Njeriut, barazi gjinore, personat pa gjetur dhe peticioni i Kuvendit Kosovës. Sipas tyre del se për vitin 2013 nuk është paguar kompenzimi për efekte verbrie personave të cilët janë të paraparë me ligj, për këtë u akuzua Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, duke thënë se ka formuar me vonesë Komisioni Mediko-Social. Prandaj u vendos që Nena Drashi të ftohet para dëgjimit publik në mënyrë që të jap sqarime se pse këto ligje nuk janë të implementuara. Një lajm i mirë vjen për të gjithë ata që po frikson temperaturave të larta që po mbajnë këto ditë në Kosovë. Sipas Institutit Hidrometeorologjik, në fundjavë termometri do të regjistroj deri në minus 6 gradë Celsius, sidoqoftë janari, të cilit po vjen fund, do të cilë ende ditë të ngrota, e me gjithë Francia do të ketë edhe diell. Për të njëjtën paralajmërohet ditë e tillë me temperatura deri në 9 gradë. Ditën e shtunë e tutje do të kemi ulje të temperaturës nga minus 6 gradë Celsius, ajo me ulje deri në 2 gradë e maksimalja e ditës. Pra në 2 gradë thuhet në njoftimin e Institutit Hidrometeorologjik. Por kjo lajmë mësë shumë të mund të këtë gëzuar hoqë Shefqet Krasniqen, i cili qau gjatë të lutjes që bëri për të rënshi. Veprimi ti nga dikush u përqesh e dikut ju duk krejtësisht i natyrshëm. Kishtë mbretru e fatësi e madhe dhe popullin... Hytbene Zumas ja kushtoj shiu që po i mungon të Kosovës. Gjatë kësaj ligjërate, hoqë Shefqet Krasniqi u emocionua të kësa u lutë që Prishtina të mos mbetet pa ujë. Ky i fundit tha se lotët i dolen pas i pas situatën personalisht. Unë kam shku vetë, kam pa me sytë e mi, të dili që kene, të kam parë vetë, dhe jam bindur se nëjna një kriz të thellë,
dhe kam filluar shpirtërisht të qetësohem shumë, të brëngosem. Krasniqi mohoi që lutjet e tij sollën shiun, ndonse rreshtet filluan më pas. Zoti është ai cili ka shiun në dorë. Elshën Zotin, elshën shiun për datë e mia, për datë tua, për datë e njerëzve, apo elshën vetëm me shumë shirë. Mi mshiru njerëzve, mi mshiru kresat e dëpta, është që shtjetina. Por dikush që dëgjoj i hoxën duke qarë në lutjet e ti, tha se aje dinte që shiu do të binte pas pak ditëve. Kështu veproj e edhe deputeti Berat Buzhala në Facebookun e ti. Po këtë duhet mi aplasën njerë vajtë shifësha se diçka zoti vere pas ka ba. Ndodhë që nuk qenë ka kuptu herën e parë. Hajde gjithë së bashku shkojme një dënjesje kolektive, e atër me siguri shiu e bora, derin korek, nuk kanë me undalë. Por lutje për shi bëjnë edhe katolikët e jo vetëm klerikët musliman. Kishën katolike ka lutje të cilat i drejtohen Zotit për më të përshtatshëm, e cili është i nevojshëm qoftë për më të mirë, qoftë për shi. Teologët e shohin si diçka normale lutjen për këtë çështje, por asgjë nuk është e sigurt se do të pranohet. Të mund të jetë, mund të jem unë që e drejtoj lutjen, por nuk jam unë ai shkaktari që Zoti e pranon lutjen. Dorsa lutjen time nuk e pranon, pse unë e drejtoj atë me gjithë grupin xhamatin, mund të jetë dikush nga xhamati që është shumë i sinqert dhe shumë i arritur tek Perëndia, tek Zoti. Në fakt, parashikimet meteorologjike thonin se rreshtet do të fillojnë pas datës 20 janar, por ato nuk do të jenë si vitet e kaluara. Për mungesën e ujit u diskutua sot në një takim në mes të kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti dhe ministrit të zhvillimit ekonomik Fadil Ismailit. Ahmeti tha se ministri i njoftoi për takimin që ka zhvilluar deri tani dhe për nismën që kanë ndërmarrë sa i përket furnizimit me ujë, për informata shtesë që ka kërkuar nga Ujësielsi Rajonal Prishtinë lidhur me skenarët e mundshëm për të kalimin e kësaj situate. Në këtë takim u fol për koordinim më afatgjatë mes dy institucioneve për sa i përket Ujësielsit, energjisë elektrike ngrohjes, sipas tyre projektet në shërbimet publike janë veprimtari që kërkojnë ndërhyrjen e të dy niveleve të qeverisë. Ata premtuan se do të angazhohen që të bashkë rëndojnë aktivitetet me qëllim krijimin e shërbimeve publike më efikase në përputhje me interesin qytetar. E mbledhja e parë e kuvendit komunal të Prishtinës pritet që të mbahet nesër, ku pritet të zgjidhet kryesuesi i asamblesë. Kandidat për këtë post janë Halim Halimi nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lira Kçelaj nga Partia Demokratike, ndërsa subjektet tjera për fshirë dhe vetëvendosje në pushtet nuk kanë kandidat. Parti tjera kanë thënë se nuk kanë ndonjë marrëveshje për të votuar kandidat caktuar, por se secila asambles do të votojë sipas vullnetit të tij. Ka ndruar jetë sot kirurgu doktor Ymer Aliu, vepra e tij është cilësuar si e pavdekshme nga kolegët e tij gjatë një përkujtimi në një mbledhje komemorative. Aty u tha se kirurgu Aliu i ka dhënë kontribut të çmuarshëm ndërtesë në Kosovë, sidomos si pjesëmarrës aktive ushtrisë lindtare të Kosovës dhe si i tillë do të jetë shembull për brezat e ardhshëm. Abdul Krasniqi, koleg në klinikën e kirurgjisë, tha se Aliu ishte personalitet i shuar dhe koleg i mirë. Familja së ndjerit që lindi në Preshev, telegram gushllimi ka dërguar edhe kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi. Senati i Universitetit Prishtinës, Hasan Prishtina, në mbledhjen e mbajtur sot e ka shqyrtuar raportin e Komisionit për ankesat dhe parashtresat të kandidatëve për doktorant, thuhet në një njoftim nga Senati. Ky raport konstaton se të gjitha ankesat e kandidatëve që nuk janë pranuar në studimet e doktorantës janë të pabazuara dhe bien ndesh me vendimin e Senatit të marrë në fund vitin e shkuar. Të drejtuese pati vetëm një kandidat, që tashmë është zgjitur problemi, duke pasur parasysh se pas përfundimit të procesit të ankimimit në disa njësi akademike ka mbetur vendet lira, Senati në këtë mbledhje vendosi që ti plotësoj këto vende me kandidat që e kanë notën mesatare mbi 8. Një kompani për mirëmbajtjen e rrugëve në Deçan ka fituar një tender milionësh, opozita e kësaj komune është të kundër. Kompania e cila do të mirëmbaj rrugët e Deçanit, me gjas do të fitoj mirë. Kjo pasi për këtë gjë, janë zotuar 1.700.000 euro. Kaq para ka planifikuar Drejtoria Urbanizmit për shërbime që kanë të bëjnë me mirëmbajtjen e rrugëve për vitin 2014-2015. Shefi i saj e arsyton këtë veprim. Vitin e kemë prapat bëhet një punë bukur e madhe për shkak se jemi na duke hartu, duke realizuar në fakt projektin e kanalizimit të rrugës Zeza. Dhe kanalizimi i urat Zeza, siç e dim, kalon nëpër rrugët e qytetit dhe aty kemi ndantuar rrugët e qytetit. Dhe e mirëmbajtja e cila ka mu bo është futur në këtë paramas. Në zyrën e prokurimit në komunën e Deçanit, thanë se kompania për zgjedhur Lika Trade ishte më e lira në ofertën e saj, krahasuar me dy tjera.
por shuma prej 1.700.000 euro, si pas gjevatra Mosaj, mund të mos shpenzohet e gjitha. Kontrata prapes është, thash, është planifikuar. 1.700.000 nuk është e thone, për 2 vjeqarë, është se pak titulli do këtë bombastik, më duhet jetë mirë, për nuk është e thone, më zbatu kësë asi, tërësishme, më të e për është e planifikuar. Por opozita në Deçan po pretendon se ide arsyet pse u planifikuan krejt këto para. Nga pamundësia që të përfshihet një kod e ka bën një veprim tillë që është mundu me shef borxhet që i kanë këtij kompani ose me shpërla borxhet, ty janë gjithë kodin mirëmbajtje dhe rehabilitim i rrugëve. Në komunë thanë se dy kompani tjera që nuk fituan tenderin nuk janë ankuar për ndonjë parregullsi. Po flasim tani për kulturë. Në kineman e qytetit u dha premierë filmi Femrat. Po e qërtën të birin. E tërë këtë e bën nga dëshira që ati t'i gjenjë nuse. Në fakt, këtu janë sekvenca nga filmi Femrat, që pas premierës së sukseshme në Shqipëri, nisi të shfaqej edhe në kinon ABC në Prishtinë. Me regji të Rudina Vojvodës, e skenar të Koloreto Cukalit, filmi tim kryesore ka marrëdhënien e diskutuar në mes të meshkujve dhe femrave. Aktori kryesor Ermal Mamaçi thotë se nënat janë të njëjta si në Kosovë, ashtu dhe në Shqipëri. Në të dyja anët, ato duan nuse për të bejt. Të njëjtat mama që duan të martojnë djemtë e tyre sa më shpejt. Ai me shaka tregon se para se të martoj, dëgjoj mendimin e mamas, siç e quan nënën. I quaj 3-4, nuk i pëlqim. Pastaj me amin tha okej, okay, tha kjo është në rregull. E skenaristi thot se vendosi ta trajtoj këtë temë, meq është shumë aktuale. Unë mendoj që është një temë që është shumë aktuale, jo vetëm në Prishtinë, jo vetëm në Tiranë, po në gjithë Ballkanin. Miradije Vllahiu, menaxhere në kineman ABC, tha se qysh me terminin e parë, i cili është rezervuar për këtë film, kishte shikueshmëri të kënaqshme. Filmi do të vazhdojë të ipët edhe në ditët në vijim. Po vazhdojmë tani me sport. Futbollisti kosovar Valon Berisha, që luan tek ekipi austriak Red Bull Salzburg, është shumë afërt që të bashkohet skuadrës angleze Liverpool. Sipas portishmes angleze Metro, nga Anfield kanë ofruar 5 milionë euro për 20 vjeçarin me në shtetësinë norvegjeze. Berisha më herët kishte refuzuar kalimin tek skuadrat angleze Aston Villa dhe Manchester City. Besohet në kalimin e Berishës tek Liverpool do të ndihmojë edhe ish-trajneri i kësaj të fundit Gerard Hüller, që tani është drejtori sportiv i Salzburgut. Në anën tjetër edhe një futbollist tjetër kosovar po kërkon nga ekipi Barcelonas. Sipas gazetës Sport Direct News, Blaugranët janë të gatshëm që të bëjnë ofertë për Adnan Januzaj nëse skuadra Manchester United nuk kualifikohet për edicionin e ardhshëm të Ligës së Kampionëve. Novak Djokovic mund të jetë më i miri në tenis për të gjithë, por jo edhe për zvicranin Stanislav Wawrinka. Ai mundi serbin fal fuqisë së tij. Kështu gëzohet një tenist kur eliminon kampionin e kësaj gare. Stanislas Wawrinka pati arsye të fort për kësi emocioni pasi ja doli të mposh serbin Novak Djokovic në çerekfinalen e Australian Open. 28-vjeçari me nën shtetësi zvicrane fitoi fal për qëndrimit më të lartë dhe fuqisë në servimet e veta. Në një as point, topi i goditur nga Wawrinka, lëvizi me shpejtësi rrëth 230 km në orë. Kjo e bëri nërvoz Serbin me prejardje nga Kosova. Në fakt, fituesi këti dueli, që zgjati për 4 orë të plota, u përcaktua pas 5 seteve. Në të fundit u zhvilluan 16 game. Dy gabimet që bëri Djokovic në këtë fazë e bën atë të përgatis valigjet për shtëpi. Ky i fundit që e kishte fituar këtë Grand Slam një vit më parë, megjithatë uroi rivalin. Wawrinka pas dy ditëve në gjysmëfinale do të ketë punë me çekun Tomas Berdy, i cili mundi spanjollin David Ferrer. Dhe për fund, dy nga titujt e këtij edicioni. Presidenti i parë i Kosovës Ibrahim Rugova u përkujtua në 8 vjetorin e vdekjes së tij. Paravarrit i bën homazhe krejt liderët e vendit, djalit i tij Mendimi rrëfeu momentet e fundit të jetës së babait vet. Eurodeputetja Ulrike Lunaçek dëshpëroi sot kosovarët me qëndrimin se atyre do duhen vizat për në BE të paktën edhe për 3-4 vjet, ajo thanë se thashë nuk ishte sinqert me premtimet e vitit 2010. Pas pak në zona B, mysafiri Baton Haxhiu do të jetë Hajredin Kuçi, zëvendës kryeministri i Kosovës. Zonja dhe zotëri, faleminderit që zgjodhët Klan Kosovë të informuar. Natën e mirë.